A do t'jetë muaj nëntor, një muaj me ndikim të thellë emocional apo transformues? Ta pyesim Liza Gjikën, mirë se erdhe. Përshëndetje. Që të kemi këtu. Po, do t'jetë. Është një muaj shumë e bukur. Kemi fatin shumë të mirë. Këtu i stabilizojmë gjërat më mirë, shikojmë më kthjellët. Vetë ne kemi nevojë për pak qetësi. Këtu prioritet më tepër jepet akrepit. Bëhet më dinamik, më seksual, me një pasion të jashtëzakonshëm, lumë ata që kanë lidhje me akrepin, dikush edhe mund të ndërtojë një jetë, sepse akrepit i ka ardhur në mendje që duhet të jetë ngrohtë në shtëpi, në familje, të ndërtojë një çik më tutje. Domethënë kemi idera të mrekullueshme te akrepi. Nëse ka qenë i dyshueshëm deri tani dhe i pavendosur edhe pak neglishent apo hop këtu e hop atje, tani kemi një stabilitet të jashtëzakonshëm. Pra nisëm me ato ndryshimet e mëdha kur filloi vjeshta shtatori, pastaj vendosëm pak në ekuilibër. Patjetër. Përmes sepse po vini midis te peshorja që jep balancat, pavarësisht që si vjet planetet ishin pak bënin karambol me njëra tjetrën dhe ne na sollën ca trazira. E tani nëntori që mbyll vjeshtën, sigurisht do të stabilizojë gjërat. Thash tek akrepi i jep prioritet shumë të madh akrepit dhe individëve që kanë horoskopin akrepi, mund të jetë dash, po ka një horoskop që është akrepi. Mund të jetë shigjetar, po ka horoskopin që është akrepi. Domethënë, kanë një fat të mrekullueshëm dhe aq më tepër që Mërkuri në 29 kalon tek shigjetari, na jep një kreativitet të jashtëzakonshëm, i jep liri fjalës, të drejtës, të pastrës, të bukurës, letërsisë, artit. Domethënë, kemi ca gjëra shumë të mira. Domethënë, futemi në dimër me idera dhe me veprime të mrekullueshme. Bukur. Shumë bukur. Edhe mua do më pëlqente shumë kjo. Ti ke ide? Unë kam idera, ideat e mia janë shumë të mëdha. Se ti je shigjetar apo jo? Unë jam shigjetar dhe e bukura e kam horoskopin akrep. Skorpions. Një kombinim shumë i mirë. Paket. Paket, të gjitha. Paket. Si ndikojnë tani të gjitha këto stabilizime, ndikime, planetet e secila shenja e zodiakut? Po kapim si epiqendër, meqense shkon Mërkuri, që është e drejta e fjalës, e lirisë e të gjitha, e kemi të shigjetari. U jep të gjithëve mundësira, shigjetari është kreativ, i bën të flasi dhe më mirë, u jep letërsisë, si thash dhe arteve. Futemi te dashi, për shembull, e vura këtë si parantezë. Po. Dashit i pëlqen arti. A kupton, janë artista. U jep një mundësi të jashtëzakonshme, të rinjët e çfarëdo lloj moshe, s'ka asgjë. Do gjente fjalët më të bukura, të futura në detaj. Kush merret me letërsinë, do t'i jap një hapësirë shumë të madhe në të shkruajturit e tyre, të derdhi mendime të mrekullueshme. Domethënë, jepet një mundësi e jashtëzakonshme të flasim në detaj disa gjëra, të cilat janë dhe pak me mangësira për t'i futur, po erdhi një moment për që ne t'i shpalosim këto. Dashi do ketë një problem të vogël në anën sentimentale, që se ka gjetur dot rrugën akoma, ose konflikte të vogla, ose disa pengesa nga e kaluara të cilat i ka ardhur në mendje ndërgjegjësimi vet, duke thënë që u bë mirë kjo që s'u bë, se duhet isha këtu. E kupton, i vjen në mendje kjo gjë. Kjo është nga mendimi që vjen te Mërkuri, tek shigjetari, se është shenja e zjarrit, dhe jep një mundësi të jashtëzakonshme. Dhe i gjen edhe fjalën, hapat e reja, për shembull, kush ka këto flirtet e reja, janë pak pa vendosur në veprime, mund të gënjejnë nga fjalët e bukura, se kemi fjalët tham, kemi fjalët po, mund të gënjejnë edhe nga fjalët e bukura, kujdes që ndroni me këmbën në tokë, po gjatë rrugës do t'i sqaroni dhe do sqaron ose do zbardhen gjërat. Dhe çfarë thoni? Do zbardhen gjërat. Kështu që mos gënjeni shumë, mos premtoni shumë, jetoni gjërat siç janë. Do të jetë një anë shumë pozitive. Dikush që i kanë premtuar për një punë të re, për shembull, që e kanë ndërruar prej kohësh, ose i është dukur e zhgënjyer ose pabesisht, domethënë ja bën, them që do gjej një stabilitet, do vej atje ku ishte. Kështu që nuk duhet të paragjykojmë përpara, ti lëm gjërat që të rrjedhin, se ja si shkojmë atje ku shkojmë. Edhe fjala e keqe domethënë e kupton, edhe fjala e keqe ngelet mbrapa dhe ndihesh keq. Për mos u ndjer keq, kështu që më mirë e mendoni bukur gjën. Atë që do thonin. Kemi te demi do t'i rregullohet ana ekonomike, bashkëpunimet me shoqërinë shumë të hapura dhe nëpërmjet këtyre bashkëpunimeve që bëj apo kontratat, mund t'i ketë burimet nëpërmjet këtyre bashkëpunimeve që është, se siç thamë dhe pak më parë, gjua është ajo në detaj, dhe demi di ta përdor se është shumë filozof, e kupton ti përdor shumë mirë këto gjëra.
Do kemi pasaj marrëdhënie shumë të mira, pak konflikte të vogla brenda raportit, brenda për disa gjëra nga e kaluara, e cila do t'i kaloj këto, varet se me cilën shenjë është, nëse ka të bëjë me shenjat e tokës, tu do kenë ca probleme pak më të forta, më cingune, domethënë, pa toleruar njëri tjetrit. Nëse kemi të bëjmë të shenjat e zjarrit, është më ndryshe përvëlim dhe flak, domethënë nuk e llogarit, dhe do ngelet pak i menduar, dhe do bëj këtë analizën e vogël dhe do i shtroj gjëra, domethënë nuk do t'i pëlqej fare lufta. E kupton dhe do shtrohet. Kemi punëra të reja shumë të mira që në hapje, mund të kemi dhe ca udhëtime profesionale, që janë shumë të mira, që janë mosha e re, për shembull, kemi flirte të reja, që mund t'jenë hop këtu e hop atje, do t'jenë pak të kujdesshëm se mund të kemi edhe zarare, tash mes të mirave kemi dhe ca çalime të vogla, nuk e di kush e dëgjon dhe kush nuk e dëgjon, po ata që dëgjojnë të kenë mendjen, të hapin syt. Jo shpejtësim me makinë, absolutisht, do t'jenë shumë të kujdesshëm, sepse mund të ngatërohen gjatë rrugës edhe fjalët, ato që janë aq të bukura që e kemi te mërkuri, mund t'jenë dhe shumë të egra. Domethënë këto të dyja që ndojnë paket, varet si i përdorim ne. Po, patjetër. E kupton? Kështu që futemi te binjakët që kanë mërkurin dhe u ka ikur dhe ka vajt tek shigjetari ball për ball, do ndihen pak të vobekët apo të ndrojtur apo të plogësht në raportet e punës, duke sikur u mbet sigurin, por në fakt nuk është ashtu, ndihen të tillë, si të trembur, pa shkak, pa e ditur, dhe kjo ndodh vetëm në raport ku punon. Por kjo do t'i japi më shumë prioritet, do t'i japi shumë krah, mund të ketë brenda për brenda në raportet e punës ku punon, një ndryshim, një pozicion akoma dhe më i mirë, e cila mund të jetë dhe pa pritur në atë plogështinë e vet, do t'i duket si ka mundësi. Domethënë kjo që më ndodhi, domethënë ose një tjetër që ka pritur prej kohësh për një ndryshim ose për një vendim tjetër për më tutje. Pak e vonuar kjo, por do t'i vi, por nuk do t'i vi sot, po deri në fund të akrepit do kemi prioritet shumë të mirë në këtë drejtim. Ana sentimentale janë pak kokforte, edhe këto, janë pak kokforte se nuk ndjehen mirë, e kanë mërkurin ball për ball, themi aty ku kemi gjithë të mirat, kemi edhe këto pjesët që janë pak ana e shëndetit do t'jetë shumë mirë, kështu që s'keni gjë. S'dua ta zënërgoj shëndetin në fakt. Kokforte, sikur ana shkallove tek vajzat, do të jenë më shumë vajzat. Kokfort. Në total. Se tani flusim të dy. Shumë mirë bëre. Fusim të dy binjakët. Më kupton, janë pak kokë. Në fakt janë kokfort, të dy palët, nuk është se vetëm femra kokfort apo më, janë të dy palët në një raport për shembull. Kuj du t'i shkoj fjala, ose kush ka të drejtë. Në fakt, në familjet gjithë kemi drejta, por ne nuk pranojmë. Okej. Kalojmë tek gaforja. Kemi gafore. Gaforja ndodhet në pozicion shumë të mirë periudhën e parë të akrepit. Ndodhet në pozicion të shkëlqyer. Nëse një veprim nuk ka vajtur mirë gjatë gjithë kësaj kohe, që kanë pritur me shumë ankte, flasim për raportin e punës, marrëdhëniet profesionale që janë këto. Ka qenë pak në dyshim ose pak e mërzitur, me perde, nuk ka që në Terezi, pjesa si që kam cilësuar dhe të tjera që ja jep të gjithë këto nervore, ne jep të stomaku. Shikojmë një ngritje, shumë të mirë, dhe bëhet pishmënd për atë, si e kalova gjithë të stres, si e kalova gjithë. Pse e kalova? Pse e kalova, pse e bëra. Ato janë ndikime, ndoshta dhe nga të tjerët, do e theksoj edhe një gjë tjetër me qeserat e gaforja. Qa kanë bëjë dash, virgjëresh, gaforja, janë pak të implikuar me tash e theme. A kupton? Shumë tash e theme dhe shumë goditje. Janë ashkaloni, t'ja ashkalojnë këto, sepse do vinë ditë më të bukra dhe do dalin, janë fluska, si e thonë. Janë fjalë në ajër, do të është i po i dëgjuan të gjithë, s'ka rëndësi. Ato janë fluska, e vërteta do dalin në dritë se kush je dhe kush je ti. Kupton qoftë femërore, qoftë maskullore, sepse ju dini t'i jepni atë që është më e mira. Por shpesher ta shkelmojnë këtë të mirën, ose nuk ta pranojnë. E mira gjithë një bështyet, shtyet, goditet. Kur vjen të të gjithë njerëshi. E kupton? Kështu që dëmin e pson ti që e goditur. Qartë. Kështu që kemi një gafore që ngrihet shumë mirë, edhe kemi dhe një rikthim nga e kaluara në shenjë sentimentale. Mund të vi një ish i jot i dikurshëm, ose një ndërim që ti e ke pasur prej kohe, dhe nuk e ke arritur këtë, e ke nashkaluar, ka ikur, sharuar, çuditërisht do të dalni përpara. Kështu që jemi në pozicione qetësimi, rehatimi dhe dëshirash.
Kështu që kemi një gafore të qetë, të ëmbël, të bukur dhe ndjetë rahat, komode në vendin e vetë. Okej. Me që do të rikthehet, si do të reagojë Edhe gaforia? ana ekonomike do të jetë shumë më mirë dhe në ngritje. Reagimi ndaj rikthimit, si do të jetë nga ana e gafores? Jo fare. Është një ëndër. Do ta pranoj, është një ëndër. Do ta pranoj, është një ëndër. Është një ëndër. Nga gaforia kalojmë tek Luani. Kemi Luanin, si gjithë një Luani në pritje stratege njërën tjetrën. Kjo anë do t'i japi më shumë prioritet punës Luanit. Është pak nervoz në pozicionet e tij, por ata që merren me të shkruar, me piktura, me njërën me tjetrën, jo veç këtyre, por do t'i shprehin bukur. Do kenë mundësim për të shprehur, që Luanët janë të qetë, janë dëgjuesa të mirë, flasin më pak, sidomos të meshkuj që flasin më pak. Këtë radhë, detyrimisht, do flasin më bukur, më qartë, më në detaj gjërat, për të nxjerrë në dritë atë që çka do të thotë. E kupton veç asaj figurës, po dhe anën e komunikimit, do ta ngjyrosin shumë më bukur bile, i jep shumë prioritet dhe do ketë një sharm shumë të mirë. Ky do korri sukses në fakt, në to flirtet e reja, qa janë e qas janë. Por Luani ka zakonin e vetë, që dhe nëse ka prishur raportin në të kaluarën, e ka mënien atje dhe një person që do dali përpara duhet ta përshkruaj me tiparet e të kaluarës. Luan ngulingozh që është e drejta dhe nuk i kollaj. Megjithatë, këtë radhë shikojmë që vjen një parafiturim ose një shëmbëltyrë e ngjashme. Kemi ngritje në detyra, kemi udhëtime shumë të mira profesionale, po mund të kemi edhe ca shëtitje. Edhe desha të shtoja edhe këtë, se kështu më vjen fat. Se është një zjarrit në fakt, ka nevojë shumë për tokëzime të jashtëzakonshme. Kemi dhe mungesën e tokës këtë periudhë që kemi futur në këto valë, sepse mërkurin e kemi të shigjetari që është një zjarrit. Shenjat gjitha të mbledhura i kemi të akrepi që është shenja e ujit. Kështu që shenjat e zjarrit ndjen pak të jo të mënjanuara, të vëbekta, jo të fuqishme, jo me atë energjinë e dur. Kështu që i duhet, kush ka bregdetër shumë mirë, që të heqi atletet edhe të ecin si këzbath për buzdeti, kush nuk ka në një lëndin apo në avli ku i ka, t'jenë shumë të lidur me tokën duke ngrënë këto rëngrat, që janë panxar, karota, dhe një lloj shkarkimi që pikërisht. Këto janë shumë të domosdoshme, sidomos për shenjat e zjarrit, do t'i ndihmonte jashtë mase edhe me shëndetin e tyre, dhe të kenë kujdes edhe me shëndetin me tule, domethënë, t'jenë pak më të rezervuar në këtë periudhë. Kjo është periudha që mund t'i japi këtyre. Të ndalemi tani ku jemi tek Virgjëresha. Kemi Virgjëreshën me një kapërcim të jashtëzakonshëm, me një kuraje shumë të madhe, shumë me zonja në veprimet e veta, është katapultuar që është drejta në shumë aspekte, si në punë të vogle që ka personale, si në punë që ka me kolektiv, dhe si punë që kanë me ngritje detyra njërën tjetrën, ose me përgjegjësira shumë të mëdha. I shikojmë që ngrije, po ka dhe shumë goditje, si thash, që gacmohet nga këto. Nuk duhet të pyesë asnjëri, e di planin e vet, e di projektin e vet dhe do ka përgjej shumë mirë. Dhe jam e bindur që do t'i ka përgjej, sepse Virgjëresha ka një kurajë të jashtëzakonshme. Ndoshta lëndohet brenda vetes, por pamja e saj është shumë krenare dhe nuk pyet. Nuk t'i jep përshtypjen, dhe nga që nuk t'i jep përshtypjen goditet më shumë. Kështu që kemi dhe anër sentimentale, kemi pak të diskutueshme këtë gjë, jo të shtruar dhe jo të stabilizuar, nga thashetemet që bëhet për jashta, për profilin e punës, për këtë, për atë, nuk diskutohet ana sentimentale, po kjo grindja mund t'jetë brenda për brenda, me kërkesat e llogarisë që flitet mos vazhdojë mos bë, nuk llogarit njëri. Është në planin e saj, vazhdo në rrugën tënde, je aq mirë sa s'ke qenë asnjëherë në jetën tënde. Është një mundësi që të vjen, ka përgjigje këtë. Edhe ana ekonomike do të jetë shumë mirë, dhe aty do goditet më tepër te ana ekonomike, kupton? Iku. Peshorja. Kemi peshore, siç e tham, që ka kaluar në këtë periudhë e balancës dhe nuk ka qenë shumë mirë si vjet, po më tepër ka rregulluar pjesët tona, të gjithëve. Vetë e merr veten nga fundi i nëndorit, duke dhënë prioritet më tepër bashkëpunimit, duke lidhur kontrata të reja, duke bërë disa udhëtime profesionale që do t'i interesojnë shumë, me që se futemi të fladi dhe është e letërsia, është e shkrimi, është e krijimtaria, i jepet shumë prioritet. Domethënë, i zgjidhet gjua, është shumë mirë, tregon shumë harmoni, dhe një fytyrë të qeshur dhe gjithë diell, pa i bërë përshtypje asgjë, sepse është në botën e vet. Domethënë, kemi një entuziazëm të jashtëzakonshëm. Dhe ana erotike, domethënë, është e përfshirë ëmbël te peshorja, jo e vrullshme, jo me me vrap, por qetë ëmbël dhe në mënyrë harmonike. Kjo ja jep mundësinë
në fund të muajit. Në fund të nëntorit. Atëre, te akrepi si që thamë që akrepi është bomb, po, është shumë mirë. Futemi të shigjetari. Dhe shigjetari ndihet pak i plogët në mendime, sepse është i trazuar, por ana e mënyrës të komunikimit, e të folurës, të fjalës, kush merret me shkrime, me art, me njërën tjetrën, e ka në mënyrë të përsosur. Ditë të futet bukur, do i thoshe ata që mendojnë për të shkruar diçka, mund të thonë tani, ta bëjnë tani. Më thëmë, për shigjetarët, kjo periudhë do t'jetë një ndryshim edhe një kapërdzim shumë i madh në jetën atyre, që të ndërtoj të ardhmen. Ana sentimentale është të stabilizuar të vetë shigjetari, nuk di me këtë kanë njërën tjetrën, në që se kanë të bëjmë me shenjat e tokët kanë trazime, janë pak të ndërlikuara, në që se ka me akrepin, kjo periudhë është shumë e bukur, po jo se shkon shumë mirë, e kupton, brënda 3 këndshit të tyre do jenë mirë, dhe shikojmë dhe një shigjetari që fluturon. Do më thënë, pjesa e parë e muajit, do më thënë që futemi tek dimri, i shikojmë shenjat sikur po lëvizin në mendimet e tyre, në kreativitetin e tyre, për të aktivizuar për shumë gjëra. Shigjetari është një nismëtarët më të parë. Në fakt kemi dashin, por çuditërisht kemi shigjetarin që merr nismën e fortë. Atëherë kalojmë te Briciapi. Jemi te Briciapi. Briciapi të parën gjë që ka shumë mendime, shumë sugjerime. Gafa e këtij është që ai mund të pyesë në shumë. Doja t'i thoshja Briciapit të pyesje brenda vetën e vet. Ndërgjegjen e tij ose instinktin e tij do ta udhëhiqte shumë më mirë dhe shumë më lehtë, pa e ngatëruar mendjen e njerëzve të tjerë që mund ta fusin në kurth mendimet, sepse do e ngatërojnë në rrugën e instinktit. Kështu që do doja që mos tidhin fare dhe parfum, po ta ndjenin mirë shumë instinktin, edhe me aromë. Domethënë janë kaq të ndjeshëm në këtë periudhë për diçka që ata kërkojnë të ngrihen, e kanë projektuar rrugën në fakt, por gafa është që pyesin. Tani ju themi ne pyet 100 vete dhe në fundi bëj si di vetë. Kështu që është periudha që të bëj si të doj vetë. Kush punon për shembull që ka të bëjë me parat, bank, menaxhim lekësh, do jenë shumë mirë, do jenë shumë të përqendror, janë shumë të zot. U punon kalemi shumë mirë, por do kenë edhe ata që janë agent ose të marketingut, do jenë aq mirë sa s'ka ku të vëjmë. Domethënë, do shikojnë te vetja e vet sikur kanë bërë një ndryshim të jashtëzakonshëm. Si ka mundësi, domethënë që kam qenë kaq e lehtë në mënyrën e të përdorit të fjalës, e kupton? Dhe këtu është pikërisht arma e tyre më e fuqishme për këtë kohë që ndërton një projekt që e kanë pas në mendjen e të ardhmen. Kështu që e kemi shumë mirë. Domethënë, shikoj që të gjitha shenjat janë pozicionuar ose pozicionohen fal Mërkurit që është e shigjetari, që i bën optimist, të guximshëm, po edhe të detajeve. Ato ishin pengesat. E kupton? Dhe tjetra, që është me e bukura, e kurajos. Që u jep forcë edhe kurajo. Futemi të ujori. Ujori është futur në një balancë të vogël për disa gjëra, të cilat janë të prapambetura, kush ka të bëj me ca dokumenta, shkolle, bashkim familjar, dëgjojnë ca gjëra, ca zëra, janë pak të vonuara. Shikojmë që sikur po stabilizohet, po janë shumë në ankthe. Dikush fillon një punë të re, një ëndër e vet, që ka kohë që e ka pritu këtë ëndër, se mund të ketë bërë punëra të ndryshme, s'ka ndonjë pa punë, janë shumë të zotë. Dhe pikërisht, ujori e kemi caktuar që është mençuria e zodiakut, dhe kur Mërkuri është tek shigjetari, shigjetari ka një lidhje ideale me Mërkurin, ka një lidhje shumë të bukur, dhe aq më tepër që është 3 këndsh i ajrit, që fjala është e tyre, i jep një liri të fortë të fjalës, një liri të ardhur bashkë me mendimin. Mendimi është, po dhe fjallën të ndërtuar bukur në mendimin e vetë. Domethënë, një artë në të folurin e tyre. Kështu që zën një pozicion. Mund të shikosh ujor shumë që mund të jenë në media. Jashtë mase, po, do dëgjojmë këtë vit që ujorët do dallohen dhe do diskutojnë dhe në grupin tonë më të vogël shoqëror. Domethënë, do jenë shumë më të dukshëm. Thash, ndërtimi i kësaj gjëje i bën këto shenja që të ngjiten kur ka ndonjë nën hije. Tani është fjala e tyre. Kemi peshqit. Peshqit shumë të rregulluar, shumë mirë, janë më me fat nga të gjitha, i kanë gjërat në Terezi, për peshqit punojnë të tjerët, hanë peshqit, janë rregull. Nxehen kot, mërziten kot, shpeshherë qajnë, nuk e di pse qajnë, kanë shumë ujëra brenda dhe duhet të shkarkohen. Kështu që peshqit do bënte mirë që të bëni shëtitje buzdetit, apo të bëni një piknik ose një udhëtim jashtë, do të jepte më shumë energji të shkarkonte se nuk dinë se ku janë.
në njerë kur themi në të zësyt e mira, edhe të peshit jemi këtu. Janë në një pozicion shumë të këndshëm edhe shumë të mirë. Dhe gjatë gjithë periudhës do vi duke u rregulluar kjo gjë. Nëse një pesh ka të bëjë me shigjetar, do të jetë akoma më mirë. Mos e ngacmosh shigjetarin, lëre rehat, se janë çik ambicioze. Nëse ke të bësh me gaforën, do të jesh mirë. Nëse ke të bësh me akrepin, prapë do ngacmohesh. Nëse ke të bësh me dashin, këtu kemi konflikte shumë të forta. Nëse ke brinj më brinj. Varen dhe datat, për shembull, zonin ndërthurë edhe me datat. Nëse do të jenë në harmoni njëra mbas tjetrës datat, atëherë do të jemi shumë mirë. Kur këto janë larg me disa shkallë, nëse ajo është njëshi, peshki për shembull, edhe shenja tjetër e dashit do të jetë 8, i duhen 8 shkallë për të shkuar. Këtu nuk e gjejmë dot gjuhën. Jo që kemi gjetur, pas kemi për ta gjetur. Dhe mund të jetë dhe fundi i një historie. E kupton tani? Këtu jemi. Domethënë, është shkallë superiore, është shumë mirë. Unë e quaj superiore, që jep fund një gjëje dhe fillon një jetë të re. Qartë. E kupton? Këto ishin të gjitha të përmbledhura, nuk e di nëse u kënaq me panoramë e kënaqshme astrologjike për 12 zodiakët që na kanë ndjekur. Faleminderit shumë Liza. Edhe ju shumë faleminderit. U lodha një çik se i thash me pasion, kështu jam unë. Pasionante. Shigjetar. Shigjetare, i jap me pasion, i jap me shpirt. Dhe kam bindje për këtë. Faleminderit shumë që ishe prezente tek ne. Ndërkohë ne përshëndetemi së bashku, kalofshi një ditë të bukur sot. Mirupafshim.